Moti trazuar ka shoqëruar këtë të mërkur, ku kanë bizotruar reshje dhe era e fort. Në orë të caktuara të ditës, në disa segmente rrugore, veçanërisht ku po kryen punime, janë krijuar rrallë të gjata automjetesh, ndërsa problemet më të mëdha janë vënë re në portin e Durrësit. Sipas autoritetit portual Durrës, nisja e tragjedive drejt Italisë, mbrëmjen e së martës, është bërë me rreth 6 orë vonesë si pasojë detit të trazuar. Konkretisht, mjeti lundrues Aurelia është nisur nga porti I Durrësit në orën 4:45, ndërsa tragjedia tjetër në 4:25 të mëngjesit të sotëm. Lundrimi ishte parashikuar në orën 22, por për shkak të modit të keq, u vendos që nisja të bëhet pas rreth 6 orësh. Modi I përkeqësuar me dallg deri në 5 ball në gjirin e Durrësit ka bërë që të shënohen vonesa edhe në mbrritjen në orarin e përcaktuar të tragjedive nga Italia. Kështu, tragjedi Rigel 7 ka mbërritur me rreth 1 orë vonesë në portin e Durrësit, konkretisht në orën 9:20 të mëngjesit të sotëm. Ndërkaq, sipas sinoptikanëve, vendi ynë do të përfshihet nga një sistem I dendur vranësirash, I cili do të diktojë rreshje shiu mesatare dhe intensive gjatë gjithë ditës. Mbrëmja do të përmirësojë kushtet të modit duke bërë që her pas here të ketë edhe intervale me kthjellime. Era do të fryje fort paradite, por intensiteti I saj do të ulet gjatë pasdites me shpejtësi deri 55 km/h nga drejtimi jugor, duke krijuar në det një dallgëzim prej 5 ball.